Për të folur më shumë lidhur me dialogun Kosovë-Serbi, por nga ana tjetër edhe rreth thesurisë së procesit të negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, tashmë do të zhvilloj një bisedë nëpërmjet Skype-it me zotin Jorgji Kote, diplomat antar i Këshillit të Ambasadorëve. Zoti Kote, përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi që jemi me televizionin tuaj të nderuar. Faleminderit. Së pari, do doja të ndaleshim pak tek vizita e Kryeministrit Rama në Bruxelles. Ju keni qenë madje edhe prej 10 vitesh atje. Sipas jush, çfarë solli më konkretisht vizita e Kryeministrit sa i takon procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian? Ishte takim kortezie apo mori të tjera direktive nga BE-ja? Ju e keni kapur shumë drejt në pyetje, do thoja që ishte nga ky aspekt integrimit evropian thjesht një vizit kortezie, ose më mirë të them rrotë se bepi. Kryeministri Rama shkoi atje për çështjen e tensioneve rreth Kosovës, për idetë dhe projekte tashmë të njohura, por për ta mbuluar, si thua, me një gjethe e fiku, për ta justifikuar dhe për ta lehtësuar pozicionin e tij, natyrisht u përmend edhe çështja e negociatave tona me Bashkimin Evropian, ku në fakt nuk ka ndonjë problem. Ato janë çelur politikisht, ky vit është viti skanimit. Pra, gjithë legislacionin ynë po skanohet nga ekspertë BE-s dhe ekspertët tanë, me shpresë që në rast se legislacioni jonë do tjetë ok, ose në shumicën, 70%, 30% i përputhur me atë BE-s, një janar të vitit të ardhshëm të mund të fillojnë negociatat e vërteta. Ndryshe, këto negociata do të shtyhen kudi unë pas 3 muajve, pas 6 muajve në vazhdimsi të situatës. Pra, nuk pati ndonjë gjë në këtë drejtim, thjesht fjalë të përgjithshme. Natyrisht, Kryeministri Rama i është tërhequr vëmendja në intimitet, natyrisht, jo në publik, për arsye do të themi më vonë, lidhur me çështën Beleri, që e ka me kryetarin e Bashkisë së Marrës, të cilën e ka ngritur me shumë shqetësim qeveria greke. Po ashtu me skandalet e ndryshme deri tek skandali i Gjitësit, domethënë, dhe afera të ndryshme, të cilat i janë thënë këtë radhë në konfidencë, pa zhurmë publike dhe mediatike, sepse kuptohet që Kryeministri Rama i nevojitet tashmë BE-s për të akomoduar pozicionet dhe projektet e saj lidhur me çështjen me dialogun midis Serbisë dhe Kosovës. Në fakt, duket se vitet e fundit Brukseli nuk po jep një shtys i integrimit të vendeve të Ballkanit perëndimor. A vjen kjo për shkak të problemeve politike që kanë këto shtete, apo për shkak të mosarritjes së standardeve nga ana e tyre? Standarde këto që ju përmendet edhe pak më parë. Për të dyja problemet që ngritet ju, pra në radhë parë, Bashkimi Evropian ka nevojë të reformohet për vete nga brenda. Dhe kjo nevojë ka, më kujtohet që u kam qenë herën e parë në Bruksel në 2003-shin. Është ngritur ky problem, kur përmendet Selanik, zgjerimi drejt Ballkanit, por vazhdon sepse nuk është kollaj ky reformim i brendshëm. Të marrim çështjen e votimit me unanimitet, një zëri, që ju keni parë, besoj keni lexuar, ka shumë artikuj, shumë teorira. Mirë, po ajo është më lehtë në thënë se në të bën. Kërkohet që ndryshohen traktatet BE-s, po për këtë duhet konsensusi të 27 vendeve. Pra, një mision shumë i vështirë për BE-n, reformimi nga brenda, me qëllim që të jetë në gjendje të përballojë zgjerimin nga jashtë. Nga 27 vende që janë tani, do të jenë 35 vende. Imagjinoni, edhe një mbledhje do të jetë vështirë për të bërë. Së dyti, dhe më rëndësishmja dhe lidhur më shumë me parën, natyrisht janë standardet shumë të ulta në 6 vendet e rajonit tonë. Standarde politike, demokratike, ekonomike, institucionale, fundi në të gjithë drejtimet. Jo vetëm që nuk ka përparim, pavarësisht nga fjalët e bukura, nga eufemizmat që thuhen raportet e BE-s, por ka kthim prapa për të mos ardhur tek çështja e stabilitetit, tek dialogu Serbi-Kosovë dhe tek problemet të mëdha që janë krijuar midis Serbisë dhe Kosovës, natyrisht për fajtë të Serbisë. Këto janë dy arsye madhore që unë në respekt televizionit tuaj dhe të gjithë atyre që na ndjekin, ju vlerësoj sepse nuk i lëni vënë shumë llafeve bla bla bla, por thëriti dhe vërtet ekspert që njohin problemin. Dhe unë do të thoja që në të drejtim mos u besoni llafeve, fjalëve, debateve boshe deri në Parlamentin Evropian, i cili do thonë se ka humbur shumë dhe nuk ka ndonjë, faktikisht nuk ka ndonjë rol të madh në këto fusha që përmendim. Prandaj është shumë e vështirë dhe ky zgjerim evropian është më tepër një wishful thinking, pra dëshire mirë ose dëshirore si i themi ne. Fatkeqësisht unë për vete fillova punën me që përmendet në 97-ën në Bruksel, me idenë që 5 vjet, 10 vjet të mëndo të antarësoheshim,
I ka shkova në Berlin, u ktheva në Tiranë si tjashme, shkova prapë në Bruxelles, dhe de 6 vjetë janë këtu tani dhe ato me zi që po filloj negociatat, le më fja pastaj për antarësimin. Pra për të dyja çështje që ngritet juve. Zoti Kote, ju pak më parë përmendët çështjen Beleri që në fakt ka pasur edhe reagime edhe nga Athina zyrtare. A keni ndonjë informacion se çfarë i është thënë kryeministrit Rama në Bruxelles në lidhje me këtë çështje? Natyrisht kuptohet, to janë biseda tepër konfidenciale, bëjnë në intimitete, pra supozohet që as vetë ata protagonistët aty nuk mund të shprehen, sepse është një çështje delikate. Çfarë ti thon ato, tan ti thuash që ta lirohet nga burgu, ai të thot e ka drejtësia, a që më tepër drejtësia jon, me kontributin e Shteteve të Bashkuara dhe të Evropës, tani konsiderohet më e reformuar në Evropë. Pra shumë lehtë kryeministri mund të thotë kjo çështje drejtësisë pavarur. Çfarë të bëjë unë domethënë? Por me siguri aty është ngritur shqetësimi i palës greke, që ky shqetësim nga Greqia ka shumë rëndësi për procesin e negociatave, kthehemi prapë tek e para. Këtu kemi një pengesë nga Greqia në rast se qeveria jonë nuk do të reagoj drejt lidhur me çështjen Beleri, ashtu siç ajo është. Pra shumë mirë kur vendoset çelja praktike negociatave, pa i do fillojnë tamam negociatat për kapitullin 35-36, se deri tani kemi skanim, nuk ka negociat. Ashtu, atëherë, do dali greku, në rast se nuk sillet, do thotë të lutem, këtu kemi bëjmë me demokraci, qa kërkoni ju drejtësi në Shqipëri, kur kryetari bashkis arestohet 2 ditë para. Pra mund shkoj edhe me rrezikim të vetos nga ana Greqis? Po, pa tjetës, jo vetë, nuk është veto, strategjia e re e Komisionit Europian për zgjerimi, po e keni parasysh, e shkurtit 2020-ës, e përcakton që në çdo fazë tani, jo vetëm në fillim e në fund, por në çdo fazë të negociatave, pa dhe mrapa, një vend i vetëm, dhe jo vetëm një vend i vetëm, po dhe një depute edhe një organizat civile, ka të drejt që të kërkoj blokimin negociatave. Pra, mos vazhdimin, mos hapjen, deri në kthimin rënje nga kategoria ku jemi, një kategori më poshtë, naturisht jo e pa dëshmëshme dhe në rase ja sjell majtundës. Pra, ky rrezik tani është, problemi është këtu. A është vëndë yn, a është qeveria jon plotësisht demokratike dhe në favor të standarde europiane? Aja mund të thotë, po mi më dakor, greku ka drejt në vetë, nuk hape negociatat dhe këtë kryeministri Rama ka shprehur sa herë. Ne po presim, thotë, godon, po presim nusen, po ne këtu jemi, nuk do Greqia, unë jam shtetë më vete, unë jam sovran, unë kam dhe drejt, dakor, kur të dojë Greqia, ne i qelim. Me një fjarë, nuk po e qanë njeri shumë kokësot, fatkejsisht, po kështë dhe fa i BS, për integrimin dhe antarësimin në BE. Mos u besoni lafeve retorikave, qoftë edhe nga politikanët e BE-s dhe tanët, janë fjalë, por në fakt nuk kanë interes të madh tani për të antarësuar në BE dhe besoj mund ta prekim edhe më vonë këtë çështje. Mirë, do duhet ndaleshim pak tek Kosova. Mbaj këto dy ditë në Bruxelles një samit ku në fokus është shtensionimi i marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Çfarë mendoni se do të arrijë ky samit? Shikoj, para samiti nuk është për këtë. Samiti kryesisht ka agresione rusë, miratimin e paketës e 11 bashkimit evropian kundër Rusisë, mbështetjen e fuqishme ndaj Ukrainës, krahas 77 miliard euro që ka bërë deri tani. Pikë shumë e rëndësishme e samitit aktuale është një qëndrim i përbashkët ndaj Kinës, sfida më e madhe në botë. Janë çështjet e sigurisë, që nga siguria kibernetike me radhë, është përgatitja e samitit të NATO-s në Vilnius. Edhe çështja e ekonomisë. Këto janë çështjet kryesore që diskutohen samit, pa përjashtuar, po të lexoni edhe agjendën, nuk i them nga mendja ime këto, pa përjashtuar dhe çështjet tjera që ka të bëjnë me Ballkanin perëndimor. Pra, të jemi qartë, nuk është se është ajo prioritet dhe në krye të rendit ditës. Por natyrisht do diskutohet me këto ngjarje që është zhvilluar deri tani, ju besoj ndoqët, ka një ide e përmendi dhe Charles Micheli, që ngriti dhe kryesi Rama, të organizohet një konferencë globale për zgjidhjen e këtij problemi. Është thjesht një ide, se si do bëhet, se kush do marri pjesë, se çfarë do mendose, se mbi çfarë projekti do bëhet kjo konferencë, ky është një problem i madh. Por në samitin e sotëm, gjithsesi dhe nesër, nuk pritet ndonjë erë, thjesht do përsëritet ajo deklarata e Bashkimit Evropian para një muaji, ku i kërkon ato tre kërkesat e njohura, ndaj Kosovës dhe ndaj Serbisë për shtensionimin e situatës. Pra do kërcasin një çik më fort Kërbaçi, natyrisht për Kosovën, dhe ndoshta do paksojnë pak pulaçin për Serbin, sepse deri tani Bashkimi Evropian dhe Amerika, siç e thoja në shkrim para dy javëve, po jep kulaç Serbisë dhe kërbaç Kosovës, kur duhet ishte e kundërta.
Disa euro deputet kanë deklaruar se Lajçak është i njanshëm, pra ai është në krah të agresorit dhe jo të viktimës. A prisni që Brukseli ta ndryshojë emisarin për dialogun? Në radh par, Parlamenti Evropian dihet ka pozita më të avancuara se Komisioni Evropian dhe votet antare. Por, vitet e fundit, autoriteti ti, fjala ti si tribuna me fuqishme morale, në 90-ën, të the në 90-ën, unë ka qemi si tjashme dhe në proceset demokratike, kur përmëndje Parlamentin Evropian dhe Këshilli Evropës, në hynin e të. Bëj nami, një euro do putet friste bëj nami. Por tani, dihet a erori ti karën ka më të për fjalë anën morale, vendos Komision Europian dhe votet antare. Pra unë i digjova dhe i njof edhe disa prej atyre antarve, ka 715 antar erodeputet, Parlamenti Europian, pra nuk do të të asgjë kur 3, 4, 5, 10, apo dhe 100 deputet ngrien atje, nuk do të të asgjë. Ka rëndësi për ne nga në morale, për Kosovë që në mbështesin, nuk diskutohet, por efekti është zero. Me kolegën tuaj, bizetuam, nuk di, para 3 muive, 4 muive se kolegën, kur u diskutua Parlamenti Evropian, kërkoi Komisioni Evropian të ngritë një grup hetimor për Varelin, Komisionen Evropian. Këmi bërë biset bashkë në atë kome kolegën dhe i thashtë që asgjë s'ka përndodhur. Dhe pas një jave, asgjë, Komisioni Evropian e mori, nuk e gjykoi të rastishme tha. Të tilla janë rregullat mes këtyre tre institucioneve që nuk ndryhin dot njëra tek tjetra. Kështu që edhe Lajçaku nuk ka një shans ta ndryshojë BE-ja, sepse i intereson. Aq më tepër Lajçaku është në qendër bashkë me Escobarin, të tyre projekteve të reja, të ideve të reja, lidur me normalizimin e ashtu qëtur të madhërme një servizë e Kosovës. Pra nuk mund të ndryshoje kalin në mes të lumit. Dhe së dyti, nuk e di dhe sa ka dhe pa koj ka nga Lajçakut, kështu që ma do mëndja, vitin e arshëm janë zgjedhjet, a i do të rije dhe një vit, sepse dhe problemi Kosovës me Serbin, unë e kam thënë edhe para dy jave, se sot dy jave, me kolegu tuajmë duke që ishim, po dhe para i viti, që nuk ka shans të zgjidhet. Kështu si po vepron Amerika me Evropën. Absolutisht. Edhe konferenca që do të bëhet, nuk do të bëj asgjë. Do përfundoj si konferenca 93-shin për Bosnjën, si Rambujeja, edhe si Minsku me Rusin. Sepse nuk ka frym midis Serbisë dhe Kosovës. E kam thënë me forcë të problem. Nuk ka frym, nuk ka frym, nuk ka pajtim, nuk ka misi. E po nuk pati këtë frym, bëti konferenca sa duash. Dhe kryesore, po ju rikujtoj ju, se ju jeni analistë, do thënë, ju kam ndjekur, kini prasysh në 2001-shin, BE-ja dhe Amerika kanë marrë disa nisma strategike për Kosovën, Serbinë dhe gjithë rajonin tonë. Po përmend, pakti stabilitetit, i famshëm për Europën e Lindore, jam marrë vetë, kam punuar për atë strateginë e ti. Procesi stabilizim asocimit, u mendua që me hyrën e Evropë do s'kide problemet me disë Serbisë e Kosovës. Kjo ishe kyqë i artë. 20 nisma rajonale, procesi Berlinit, 2014-ën, edhe dhe të Balkani i hapur, le të pranojmë. E kuptoj. Asgjë nuk dhanë, gjitha këto gjëra kanë dështuar. Atëre, si mund të ketë sukses një nisën tjetër? Asgjë. Pse? Se nuk ka frym, nuk ka gatishmëri, nuk ka precizucion nga Serbia. Dhe bëjë Amerika, fatkesisht, këto muajt e fundit, në vënd t'i bjen ose të kujdesen për Serbin, ato për e trajtojnë si të nënës, nësa Kosovën për e trajtojnë si të njerës. Zotë Kote, edhe një pyetje të fundit, sa gjasa ka që të meret në konsiderat drafti Ramës për asociacionin? Mendoj se nuk duhet shtruar problemi kështu, sepse ka 15 apo 16 drafte, a i draft duhet marrë si një lëvizje taktike, diplomatike, e kërnisi Rama në të drejtën e vetë, naturisht me sugjerim nga ndërkombëtarët, nga BE-ja, që dhe eftuan tani për diskutuar, me qëllim që Rama të futet në lojë, se nuk ka se si të futet në lojë, a që më tepër me qëndrime të ka bajt në Kosovës, dhe avokacin e pashpjegushme ndaj Vučićit, ai e ka të vështirë dhe do e ketë shumë vështirë. Nuk ka besueshmëri Rama dhe Shqipëria fatkesisht në këtë mes. Por duhet kjo lojë, duhet t'i binde topit një Rama me prosit PS, në mënyrë që të futet pak në lojë, të hapet pra me këtë draft dhe BE-ja të siguroj rrethimin e Kosovës dhe të Kurtit edhe nga Shqipëria, nga vendi am, i bajinoni si u Shqipëria të ishte tani kras Kosovës, jo kundër BE-s të Amerikës, bile unë jam që nuk e di, Albin Kurti duhet detyrimisht të zbatoj ato porosit, e thashtë dhe para dy jave, unë nuk kuptoj pse zgjatej, nuk mund dajë në kundër BE-s Amerikës. Por po të ishe Shqipëria bashkë me të, do ishte shumë e vështirë për Beogradin, po dhe Evropën. Tani, duke pas dhe Shqipërin kras BE-ja me Amerikën, i thotë edhe Parlamentit Evropian, i thotë gjithë, shikoni, është Shqipëria, qeveria shqiptare, dhe Rama, dhe më ato janë me përkaqëndrimin ton, janë me Serbin, Kosova, Albin Kurti, a ishë problemi.
Ky ishte qëllimi i këtij draftit, prandaj ky draft është nuk ka parë në jetën time diplomatike, duhet këtë fakt transparencë. Po për ç'është ky draft? Kush e punoi që janë Ajka ata? Dakor, respekt. Po më jep emra. Çfarë është? Kë model ka kopjuar? Dhe mos haroni Kurdi ka draft në vetë të Kroacisë me Serbin, që është shumë relevant, që është shumë afër, janë dy vende, antare BE-s dhe dy vende fqi. Atëherë pse duhet kërkojmë neve draftet të tjera? Kështu që ky draft nuk është se do ta shuaj, është atje. Mund të jetë një lajë herë thotë, po prit, mëse kemi një draft në Komisionin e Amas, të pëlqen ti kjo, këtë Shqipëri sot, vendi jot, vendi vlad, do të thonë Albin Kurtit. Po natyrisht dihet që drejt Kurtit absolutisht boll që e ka propozuar Shqipëria dhe Edi Rama, ai draft nuk vlen faktikisht, dhe kjo nuk ka të bëjë me komunizmin, që thotë Edi Rama. Në diplomaci dashur, mbasi u ka dhënë rasti, ka shumë rëndësi rreth para emri, jo për mbajtja e saj. Kush e ka propozuar thonë filani, hiqe. Po na mos e shumë e mirë na thoni, ti lexoje një herë pastaj. Le të jetë krye vepër, masterpiece. Në qoftë se ka propozuar ky, nuk vlen se nuk ka besueshmëri. Dhe nuk e do. Nuk e do pala Kosovës, nuk e do Vučići. Duhet të jetë një projekt që pranohet nga gjithë. Po thash, ishte një lëvizje taktike për ta futur në lojë Ramën, me qëllim që mund të bëhet ky rrethimi ndaj Kurtit, edhe si një alternativë më tepër jashtëzakonisht nga Shqipëria ata. Zoti Gota, të falenderoj për bisedën dhe të uroj punë të mbarë. Ju falenderoj juve, gjithë të mirat.